Kryeministri Edi Rama nëpërmjet një reagimi në Twitter ka përshëndetur uljen në një tryezë përbashkët të opozitës dhe qeverisë për reformën elektorale. Për te më shumë se një vitit humbur në rrugën e konfliktit të çuar deri në ekstremin e mos arsyes, duhet përgëzuar ky rikthim i arsyeshëm në tryezën e dialogut për shkallën e parë të reformës zgjedhore, ku të gjitha rekomandimet e OSBE-ut do të integrohen në ligjin zgjedhor, shkruan Rama në Twitter.